Konkurset që zhvillohen për vendet e lira të punës në administratë kanë qenë vazhdimisht në fokusin e diskutimeve dhe kritikave për mungesën e transparencës. Drita Truni kandidoi së fundmi në Bashkinë e Durrësit për inspektorën në sektorin e taksave dhe tatimeve, por nuk rezultoi fituese. Sipas saj, fituesit ishin të paracaktuar. Se testimet në Bashkinë e Durrësit bëhen thjesht në mënyrë formale dhe fituesit janë të paracaktuar. Ajo u shpreh se gjatë testimit kishte vënë parregullsi të shumta, duke shtuar se edhe Chelsea, i cili saktësonte përgjigjet, ishte hartuar gabim, duke kërkuar që të shpallet i pavlefshëm ky proces. Në këtë testim ka pasur parregullsi të shumta. Që nga Chelsea i përgjigjeve të testimit, Chelsea ishte gabim, ishte totalisht gabim. Tek mënyra e printimit të testeve që ishte një faqe e mbarë, një faqe e mbrapsht, në mënyrë që përgjigjet e kandidatëve të mos ishin të qarta, dhe njësër parregullsisht të tjera. Unë do doja t'i bëja thirrje institucionit përgjegjës që të verifikoj këto testime dhe të shpalli këto testim të pavlefshëm. Besoj se Durrësi ka kandidat potencial për të punuar në Bashkinë Përkatëse, pikërisht në Bashkinë e Durrësit. Ka nxënës të Universitetit të Durrësit kryesisht, të cilët janë me rezultate shumë të mira, por nuk ju ka dhënë mundësia që të punësohen. Bashkia e Durrësit duhet të ketë një reformë totale në mënyrë që punonjësit aty të shërbejnë sa më mirë qytetit dhe jo në këtë mënyrë që po shërbehet deri sot. Në përfundim, ajo i bën thirrje kryeministrit të vendit Edi Rama që të shikojë se si funksionon Bashkia e Durrësit, pasi qytetarët janë të revoltuar sepse kjo e fundit nuk po ju shërben atyre, por një kategorie të caktuar. Do të doja që këtë intervistë ta dëgjonte vetë kryeministri Edi Rama, në mënyrë që të shikojë se si funksionon Bashkia e Durrësit, për të cilën ne qytetarët e Durrësit jemi shumë të revoltuar. Sepse nuk po na shërben ne, por po i shërben një instancë të caktuar, e cila nuk ka lidhje fare as me qytetarinë, nuk ka lidhje as me partinë madje.